560 maturant në Gjirokastër ju nënshtruar sot provimit të detyruar të gjuhës së huaj. Sipas drejtoreshës së drejtorisë arsimore në Gjirokastër Linditarova, nga 560 maturant vetëm 18 kanë zgjedhur italishtën dhe pjesa tjetër gjuhën angleze. Provimi është konceptuar në 5 qendra administrimi të cilat vëzhgohen nga 14 vëzhgues të drejtorisë arsimore. Provimi zgjat 2 orë 30 minuta dhe përmban 25 pyetje. Sot po zhvillohet provimi i gjuhës së huaj i detyruar i maturës shtetërore 2014 të treshi. Kemi në total 560 maturantë të cilët do të nënshtrohen provimit të gjuhës së huaj. Kryesisht shumica ka zgjedhur gjuhën e huaj anglisht dhe një pakicë prej 18 nxënësish ka zgjedhur gjuhën italiane. Kemi gjithsej 5 qendra në të cilat administrohet matura shtetërore, është gjimnazia Asim Zeneli me palestrën dhe dy korridoret e veta, është shkolla Koto Hoxhi me palestrën dhe dy korridoret, shkolla Thoma Papapano në dy mjedise, korridori kati 2 dhe korridori kati 3, menca pra shkollës Pandeli Sotiri dhe palestra shkollës Pandeli Sotiri. Nga drejtoria arsimore janë marrë gjitha masat që procesit të shkoj më së miri, ne jemi angazhuar tash 2 muaj që të përcjellim frymën e re në administrimin e maturës shtetërore 2014, është fryma e realizimit të një procesit maturës shtetërore model, një proces i respektueshëm dhe i vlerësuar nga gjithë maturantët. Mendoj se edhe opinioni publik, edhe gjithë qytetarët, po edhe vetësit maturantët kanë kërkuar që në maturën shtetërore të hynë të barabartë dhe të dalin prej andejit barabartë. Drejtoria arsimore është në ndihmë të gjithë procesit, me 14 vëzhgusit e saj pranë të 5 qendrave në të cilat zhvillohet matura shtetërore provimi i gjuhës huaj detyruar. Procesi vjen normalisht, në orën 10 do të hapen kutit e testeve, do të shpërndahen në të gjithë nësit maturant. Provimi i gjuhës së huaj detyruar do të zgjasë 2 orë 30 minuta, mjedise do të mbyllen në momentin kur përfundon ulja e nxënësve në përbankat përkatëse, dhe më lejoni të përfitoj nga rasti që të falenderoj në këtë intervistë timen edhe bashkëpunimin e mrekullueshëm që kemi pasur deri tani me policinë e shtetit, dhe që jam e sigur që do të vijoj deri në përfundim të procesit dhe mbledhjes edhe të testit të fundit. Maturantët duhet të përgjigjeshin 25 pyetje të ndryshme, ndërsa niveli i vështirësive ishte ai A2 dhe i ndarë në 3 seksione. Agjencia Kombëtare e Provimeve saktëson se sesionin e parë maturantët testojnë mbi leximin. Vetëm kjo pjesë është e përbërë nga 12 pyetje të cilat bazohen në një tekst, i cili mund të jetë një histori e shkurtër apo një email, mbi të cilën do të ndërtohen dhe pyetjet përkatëse. Kështu maturantët duhet të përgjigjen për detajet e tekstit të dhënë, për specifikimin e informacionit apo për kuptimin e një fiale apo fraze nga teksti i dhënë. Më pas do të jetë seksioni i dytë i cili kushtohet përdorimit të gjuhës ose thënë ndryshe gramatikës. Maturantët duhet të përgjigjen dhe këtu 12 pyetjeve të ndryshme. Ndërkohë që sesioni i tretë i testit do të jetë vetëm për shkrim. Ky sesion është i përbërë vetëm nga një pyetje ku maturanti duhet të shkruajë një email ose një histori të shkurtër e cila duhet përmbaj 75 deri në 100 fjalë. Kjo është pyetja më e vështirë e cila ka vlerësimin më të madh të pikëve, pikërisht me 10 pikë nga 50 që janë në total. Hartuesit e tezit provimit ndërtojnë pyetjet e tilla për të kuptuar nëse maturantët janë në gjendje të kuptojnë fjali dhe shprehje të cilat përdoren në fusha të ndryshme, siç janë informacionet personale, familje, punësimi, gjeografia e zonës e të tjerë. Po kështu një tjetër qëllim i këtij testimi është dhe nga pjesa e përshkrimit të situatave të ndryshme. Nga ana tjetër, nga ministria nuk janë haruar të përmenden dhe rregullat kryesorë për mbarvajtjen e provimit, si dhe rregullat që duhet të ndjekin maturantët në mënyrë që të mos penalizohen.